Aktivitetet organizuara nga Bashkia e Vlorës me rastin e 14 marsit ditës së verës u përmbyllën me një koncert të madh festiv në zonën e Skelës përballë stadiumit Flamurtari. Koncerti organizuar në kujdesin e veçantë të kryebashkiakut të Vlorës Ermal Dreda, solli në shesh këngëtaret më të njohura të muzikës popullore dhe të lehtë shqiptare, si Randa Liboova, Angela Peristeri dhe Maja Liçka. Por surprizat nuk kanë patur fund në këtë mbrëmje, pasi edhe grupe artistike të qytetit të Vlorës kanë performuar në skenën e ngritur për këtë qëllim, duke sjellë një atmosferë krejtësisht të ndryshe dhe feste tek qytetarët, por edhe qyteti i Vlorës. Edhe pse në kushte jo të favorshme atmosferike për shkak të erës së fortë, koncerti i realizuar nga Bashkia e Vlorës ka patur një ndjekje të konsiderueshme nga ana e spektatorëve dhe qytetarëve, të cilët kishin dalë në shesh për të festuar ditën e verës. Mes qytetarëve kanë ndjekur koncertin edhe kryebashkiaku i Vlorës Ermal Dreda. Këngëtarët e njohura sollën performancën e tyre, duke rritur entuziazmin në sheshin përpara stadiumit Flamurtari për t'i bërë një përmbyllje sa më të bukur, por edhe të gëzueshme, ditës me aktivitete të ngjeshura organizuar nga Bashkia në kuadër të 14 marsit, festës që tashmë është kthyer në traditë edhe për qytetin e Vlorës. Dashur zonja, zotrinj, dashur fëmijë, ditën e verës, natën e verës, në skenën e improvizuar pranë stadiumit Flamurtari në zonën e Shatërvanit janë ngjitur me radhë këngëtaret e mirënjohura, të cilat janë pritur nga publiku me duar trokitje, por gjithashtu ato sollën për disa orë një atmosferë feste në qytet në ditën e verës, në këtë festë tradicionale tashmë edhe për Vlorën. Edhe sipas Bashkisë së Vlorës dhe kryebashkiakut Ermal Dreda, ky koncert, por edhe aktivitetet që u zhvilluan gjatë ditës në kuadër të ditës së verës mund të cilësohen edhe si piknisja e aktiviteteve, të cilat do të pasojnë me sezonin turistik të këtij viti, e që me shumë mundësi do të jenë të larmishme.